Në planin e luftës kundër aksidenteve vaskulare, cerebrale, që bëjnë një nga shkaqet e morbozitetit dhe mortalitetit më të lartë në vëndet e përparuara, komuniteti i neurologëve, neurointervencionuzve dhe i atyre që meren direkt me stroke dhe neurokirurgve janë të angazhuar në kuadrin e aksionit që ka Europa sot. Në këtë aksion, natyrisht që përfshihet dhe Spitali Amerikan 3, i cili ka një infrastrukturë, mund të them, pa hezitim, si të gjithë strukturat e stroke unit që ekzistojnë sot në Europë.